i cili është prelëngum duke do shty një herë apo dy herë, për mendimin tem është i ngutshëm pak, sepse vetë dim situatën që është e tensionuar dhe apo ndodh në vazhdim kur gjitha mekanizmat ndërkombëtar, partner strategjik tont po kërkojnë që të qetësohet situata dhe mos të ketë asnjë veprim as nga një napal pa marrë parasysh se çfarë preteksti është aty. Edhe të jenë pak të më kujdesshëm të punojnë drejtim të tensionimit të situatës së qetësimit, çdo gjëje që ta trasoj rrugën e matutjeshme drejt asaj na që ka synon edhe qeveria, po edhe kërkesa mekanizme ndërkombëtar të zhvillohen zgjedhjet lokale të mirëfillta, sepse ne e dimë ata janë kryetar teknik, të cilët edhe përkundër vullnetit dhe dëshirës së tyre nuk mundin brenda një kohë të shkurtë të korrigjojnë gjithë ato tmeta dhe ato defekte, ato janë defekte, ne e dimë, me vite të tëra janë prolonguar me prim pas luftës së kënej, e të zgjidhen ato për një periudhë shumë të shkurtë kohore është e pamundur. Unë e shoh si veprim i ngutur dhe tash është një situatë e cila nuk tregon as si të shkohet mrapa tash as si shkohet para, dhe plus kërkesat e institucioneve ndërkombëtare, ne e dimë që në atë pjesë veriore të Kosovës ende ajo pjesë fjalën e parë e ka NATO, e ka KFOR-i dhe mekanizmat tjerë ndërkombëtare, dhe asgjë s'mund zhvillohet, po që se ata e kanë marrë miratimin para praktyne, se këtu është telashja. Po, dhe atëherë është çdo gjë, edhe lypet asistenca, policia ka asistencë me dhonë. Por tash kjo do të llogaritet atë çfarë prekursioneve, kur është shumë afër probleme që kemi pas në atë pjesë të veri të atje, dhe dim se që është përshkallëzu situata, nuk e shoft menqën edhe shoft në gudshëm tashti edhe është pikpyte se gjithësi do të zbatohet e jo. Dhe sidomos zonjë Sopiani, pas intervenimit për të dërguar kryetarët në zyrat e tyre në komunat veriore, situata e ndërhyrjes së policisë në veri duket se u bë pak më komplekse. Dhe tani kemi edhe një ultimatum që të lirohet ky objekt i cili shfrytëzohet pra jashtëligjshëm nga institucionet paralele. Si e shihni që do të rrjedh gjithë ky zhvillim, zonjë Sopiani, në vlerësimin tuaj edhe të sigurisë atje? Po, fillimisht sa i përket vendimit, mund të paktën më duket që vendimi është leqtim, marë për asysh se